Partia Demokratike, ashtu siç kishte paralajmëruar, i ka thënë jo kuvendit edhe për sesionin e ri parlamentar. Zyrtarëzimin paraprake njoftoi kryetari Lulzim Basha para trupit parlamentar të demokratëve dhe aleatëve republikan, ku pas mbylljes së dyerve, debatet e ashpra nuk kanë munguar. Aleatët Fatmir Mendiu dhe Dashamir Shehu, por edhe një pjesë e madhe e deputetëve demokrat përfshirë ish kreun e grupit parlamentar Astrid Patozi, si dhe deputetet Mesila Doda, Majlinda Bregu dhe Igli Cara, kanë vënë në presion Lulzim Bashën për t'i dhënë fund bojkotit. Burimet të Ora News brenda grupit parlamentar theksuan se Fatmir Mendiu ka kërkuar që t'i jepet fund bojkotit për ta ngritur betejën opozitare në parlament, për të cilën sipas tij janë votuar nga qytetarët. Në të njëjtën linjë kanë qëndruar edhe kryetari i Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar Dashamir Shehu dhe deputetët demokrat, të detyruar për të respektuar vendimin, kanë këmbgulur për përcaktimin e një afati për bojkotin. Dashamir Shehu i pari kundër është shprehur edhe për mbajtjen e referendumeve lokale për reformën territoriale, duke cilësuar si të panevojshëm dhe risk për opozitën. Shehu ka argumentuar se në rast të një rezultati negativ, kostoja e humbjes do të ishte mjaft e madhe për opozitën. Por me gjithë marrëdhënien e ngrirë me kuvendin, demokratët nuk heqin dorë nga betejë kushtetuese. Ne nuk do të shkojmë në një kuvend ku opozita nuk dëgjohet, nuk replikohet, por goditet dhe kërcënohet fizikisht. Nuk është kuvendi, arena që Edi Rama të nxjerrë mlefet dhe urrëtitë e tij të bartura. Ana ligjore, sipas Bashës, nuk përjashton edhe formën ekstreme të betejës, protestat popullore. Ne do t'i ankimojmë një për një gjykatën kushtetuese këto ligje dhe akte, duke filluar me hartën e ndarjes së re territoriale, që përveç se antikushtetuese ka zhdukur konceptin dhe paralajmëruar të zhdukë realitetin e demokracisë vendore në Republikën e Shqipërisë.